Komenti i tre parimeve. Teksti. Rangu i tretë është ihsan, përsosja e adhurimit. Ai ka vetëm një shtyllë. Ajo është të adhurosh Allahun, sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Argument është fjala e Allahut. Vërtet, Allahu është me ata që e kanë frikë dhe që janë muhsinun, punë mirë. Nahl 128. Dhe mbështetu tek i plot fuqishmi, mëshirploti, i cili e sheh qëndrimin tënd në këmbë gjatë namazit, edhe lëvizjet e tua midis atyre që përulen në sejdë. Vërtet, ai i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. Shuara 217-220. Në çfarëdo pune që t'jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani dhe çfarëdo pune që të bëni, o njerëz, ne jemi dëshmitar kur ju e kryeni atë. Zoti tënd nuk i fshihet asnjë grim peshën, toka në qiell, as më e vogël se ajo dhe as më e madhe, nuk mbetet pa u shënuar në librin e qartë. Yunus 61. Shpjegimi. Ihsan është njëra nga gradët e fesë, e cila do thotë që robi ta kryej ibadetin ndaj Allahut në mënyrë perfekte. Të gradë, robi arrin duke ndjerë në të gjitha gjendjet se Allahu e mbikëqyr. Nëse njeriu ka parasysh faktin që Allahu e shikon, kjo do ta shtyjë që ta bëjë sa më mirë punën e tij. Si rrjedhim i kësaj ndjesie, robi do të bëhet me zemër më të përkushtuar, më të nënshtruar dhe më të frikësuar ndaj Allahut, me që është i vetëdijshëm se Allahu e vështron. Të gradë, pejgamberi alayhis salam e përshkruan me fjalët e tij: të adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Pra gjendja jote të jetë sikur e shikon Allahun, e nëse nuk e ndjen këtë në zemër, atëherë dije se Allahu të vështron ty. E di gjendjen tënde, e shikon çdo gjë që vepron, e di atë që ti e shfaq dhe atë që e fsheh. Ai di mendimet që ken gjoksin tënd dhe lëvizjen e gjymtyrëve tua. Me dobësimin e ihsanit dobësohet ndjesia se Allahu i lartësuar të mbikëqyr. Atëherë, sa më të madhe ta ketë njeriu këtë ndjenjë, aq më shumë e përsos adhurimin. Edhe nga ana tjetër, sa më shumë të dobësohet kjo ndjenjë, aq më shumë dobësohet të rangu i ihsanit. Argument për këtë është fjala e Allahut të lartësuar në Kur'an. Vërtet, Allahu është me ata që e kanë frikë, edhe që janë muhsinun, punë mirë. Allahu përmend el-meije, të qenurit e tij, me ata që janë të devotshëm dhe muhsinun, besimtar të mirë. Meiyetullah, të qenurit e Allahut me krijesat e tij. Këtu në këtë vend nënkupton dy gjëra. Së pari se Allahu i vështron në robërit e tij, e di gjendjen e tyre, i dëgjon fjalët e tyre. Ihsan, mirëbërja, është e kundërta e keqbërjes. Ai është kontributi i njeriu në mirëbërje dhe heqja dorë nga keqbërja. Kontribuimi në mirëbërje ndaj robërve është me pasuri, post, dije dhe trup. Kontributi me pasuri është të shpenzoj, të jap sadaka dhe zekat. Por dhënia e zekatit është më e vlefshme sepse me dhënien e tij realizohet edhe njëra prej shtyllave të Islamit. Kontributi me post është t'i ndihmosh njerëzit me postin që ke. Kontributi me dije është duke u mësuar njerëzve dijen fetare. Kontributi me trup është duke i ndihmuar me forcën që ke. Për sa i përket mirëbërjes, në lidhje me adhurimin, ajo është të adhurosh Allahun, sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Ihsan ka dy rangje. I pari është të adhurosh Allahun sikur ti e shikon. Do me thënë të adhurosh me përmallim dhe përkushtim. Nëse njeriu adhuron me përmallim dhe përkushtim, e gjen veten të shtyrë për të bërë ibadet, nga që kjo gjendje e bën ta kërkojë me ngulmim atë që e do. Pra, në këtë mënyrë, njeriu arrin të adhurojë Allahun sikur të ishte duke e shikuar. Kështu pra, synon vetëm Allahun, i përkushtohet atij plotësisht dhe përpiqet të afrohet sa më shumë tek ai përmes kryerjes së ibadeteve. I dyti është të adhurosh Allahun duke ndjerë dhe duke qenë i vetëdijshëm se ai të shikon. Kjo kuptohet nga fjala e pejgamberit alayhis salam. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon, adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Në këtë gjendje, njeriu e adhuron Allahun me frikë prej dënimit të tij. Atëherë, nëse njeriu nuk është në gjendje të adhurojë Allahun me përkushtim, përmallim dhe me shtytje në vetvete për të arritur tek ai, atëherë le të adhurojë nga frika prej dënimit të tij. Sipas asaj që përmend Ibn Kaimi, adhurimi bazohet në dy shtylla: kulmi i dashurisë dhe kulmi i nënshtrimit. Te dashuria futet përkushtimi i plot ndaj Allahut, të qenët e Allahut synimi i robit, kërkesa me gjithë zemër për të arritur tek Allahu dhe përmallimi për të. Kurse te nënshtrimi futet frika prej Allahut edhe largimi prej ndëshkimit të tij. Pikërisht, ky është ihsan, mirëbërja në adhurimin e Allahut të lartësuar. Ati nuk i shpëton asgjë prej fjalëve dhe gjendjeve të tyre. Së dyti, ai është me ta, me ndihmën dhe përkrahjen e tij.
për forcimin që u bën, suksesin dhe udhëzimin që u jep atyre e tjerë. Me këtë kuptim, Meiyetullah është e posaçme për besimtarët. Argumenti këtu është se ka përmendur së pari El Meije, të qenurit e tij me ta, dhe së dyti ka përmendur se ai është me ata që janë muhsinun, punë mirë. Allahu i lartësuar thot: "Dhe mbështetu tek i plot fuqishmi, mëshirploti, i cili e sheh qëndrimin tënd në këmbë gjatë namazit." Shuara 217. Argumenti për ihsanin në këtë ajet është përmendja e shikimit të Allahut tek i dërguari i tij gjatë kryerjes së adhurimit dhe në të gjitha gjendjet e tij, kur ngrihet edhe kur është në sejdë me shokët e tij gjatë kryerjes së namazit. Më pas Allahu e përshkruan veten e tij se ai e shikon profetin alayhis salam kur ai ngrihet dhe lëvizjet e tua midis atyre që ulen sejdë. Ky është argument për pjesën e dytë të përkufizimit të ihsanit. Dhe kjo është fjala e tij. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Argumenti i shikimit këtu është fjala e tij, i cili e sheh qëndrimin tënd në këmbë gjatë namazit dhe lëvizjet e tua midis atyre që ulen sejdë. Më pas shehu sjell fjalën e Allahut të lartësuar. Në çfarëdo pune që të jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani dhe çfarëdo pune që të bëni o njerëz, ne jemi dëshmitar kur ju e kryeni atë. Argumenti është në fjalën e Allahut. Ne jemi dëshmitar kur ju e kryeni atë. Nga domethëniet e dëshmisë së Allahut për atë që veprojnë robërit është shikimi. Këtu argumentimi është i qartë se ihsani ishte të adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Fjala e Allahut në çfarëdo pune që të jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani, qoftë në namaz apo jashtë tij, kur je në brinj apo i shtrirë ose në këmbë, po kështu edhe çfarëdo pune që të bëni, o njerëz, ne jemi dëshmitar kur ju e kryeni atë. Tregon se në të gjitha gjendjet e punëve tuaja, Allahu është dëshmitar. Fjala e Allahut në çfarëdo pune që të jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani, qoftë në namaz apo jashtë tij, kur je në brinj apo i shtrirë ose në këmbë, po kështu edhe çfarëdo pune që të bëni, o njerëz, ne jemi dëshmitar kur ju e kryeni atë. Tregon se në të gjitha gjendjet e punëve tuaja, Allahu është dëshmitar. I shikon gjendjet tuaja në mënyrë të hollësishme. Ai është prezent, dëshmues mbi ju, shikon punët tuaja, dëgjon fjalët tuaja. Shpjegimi. Kjo është meije e përgjithshme. Pra, me këtë kuptim, Allahu është me të gjitha krijesat. Teksti. Argument nga Suneti është hadithi i njohur i Xhibrilit, i transmetuar nga Omer bin Hatabi, i cili thotë: "Një ditë ishim duke ndenjur me dërguarin e Allahut alayhis salam, kur u duk një njeri me rroba shumë të bardha dhe me flokë shumë të zinj. Nuk linte përshtypjen se ishte ndonjë udhëtar dhe asnjëri prej nesh nuk e njihte. Ai ul pranë të dërguarit alayhis salam, duke i mbështetur gjunjët e vet në gjunjët e pejgamberit. Duart e vet ai vendosin kofshën e tij dhe i tha: "O Muhammed, më trego ç'është Islami?" I dërguari alayhis salam tha: "Islami është të dëshmosh nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut, të falësh namazin, të japësh zakatin, të agjërosh Ramazanin, të kryesh haxhin qab, në qoftë se ti ke mundësi." Ai tha: "Të vërtetën the." Ne u çuditëm e pyeste dhe i thoshte të vërtetën the. Pastaj e pyeti: "Më trego ç'është imani, besimi?" Pejgamberi alayhis salam tha: "Të besosh Zotin, melekët e tij, librat e tij, të dërguarit e tij, ditën e gjykimit, dhe të besosh në kader, paracaktimin e gjithçkaje, i mirë apo i keq qoftë ky." Pastaj e pyeti: "Më trego ç'është ihsani, përsosja e adhurimit?" Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Ihsan është të adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty." Ai e pyeti përsëri pejgamberin: "Më trego për çastin e fundit, kiametin." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Për këtë i pyeturi nuk di më shumë se ai që pyet." Atëherë ai pyeti përsëri: "Më tregon mbi shenjat e tij." Pejgamberi alayhis salam ju përgjigj: "Kur robreshat lind zonjën e vet, kur të shihen barin të këmbëzbathur, të zhveshur, të varfër, barin delesh të garojnë në ndërtesa të larta." Pastaj ai u largua, ndërsa unë qëndrova pak. Pastaj i dërguari Allahut alayhis salam më tha: "O Umer, a e njeh atë që më pyeti?" Unë thash: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri." Pejgamberi u përgjigj: "Ky që Xhibrili erdhi t'ju mësoj fen tuaj." Muslimi. Shpjegimi. Ky hadith është madhështor. Disa dietar e kanë quajtur Sunne, hadithi përmbledhës edhe gjithë përfshirës që ka ardhur në Sunet. Ashtu sikurse në Kur'an ka Kurani,
surja përmbledhëse dhe përfshirëse e thelbit Kuranit, sepse i gjithë suneti kthehet tek ky hadith. Në këtë hadith sqarohet akidia. Akidia është e ndërtuar mbi 6 kushtet e imanit. Në të sqarohet shariati nëpërmjet 5 kushteve të Islamit. Në të përmenden të padukshmet, në të përmendet edukata, sjellja, etika, adhurimi, rregullimi dhe drejtimi i zemrës dhe fytyrës për tek Allahu me përmendjen e ihsanit. Në të përmendet kiameti dhe shenjat e tij. Këto janë prej çështjeve të padukshme. Kështu te ky hadith kthehet shumica e sunetit, ashtu sikurse për fjalën e Allahut të lartësuar. Në të vërtetë, Allahu urdhëron për drejtësi, mirësi dhe ndihmën për të afërmit, kurse ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që ju të përkujtoheni. En-Nahl 90. Një grup komentuesish të hershëm kanë thënë, në këtë ajet hyn të gjithë dispozitat e fesë. Në këtë hadith përmendet Islami, imani dhe ihsani. Këto treja janë vetë feja, pasi në fund pejgamberi alayhis salam tha: "Erdhi t'ju mësoj fen tuaj." Atëherë feja është e shpërndarë në 3 rangje: Islam, iman dhe ihsan. Kur u duk një njeri me rroba shumë të bardha dhe me flokë shumë zinj. Në këtë pjesë ka lavdërim për këto cilësi, njëra prej të cilave është e fituar ndërsa tjetra është e lindur. Për sa i përket flokëve shumë zinj, kjo është cilësi e lindur, nuk është e fituar, kështu që nuk lejohet t'i ngjyros flokët me të zeza ai që nuk i ka të zinj. Ndërsa për sa i përket rrobave shumë të bardha, konteksti i këtij hadithi tregon për lavdërimin e atij që ka këtë cilësi. Ndaj pejgamberi pëlqente rrobën e bardhë dhe e vishtë atë. Gjithashtu, ai ka urdhëruar që të vdekurit të qefinosen me rrobë të bardhë. Nuk linte përshtypjen se ishte ndonjë udhëtar, që do thotë se askush nuk e njinte në Medinë. Ndërkohë ai erdhi me këtë cilësi të bukur, me flokë shumë të zinj. Nuk kishte shenja pluhuri. Zakonisht udhëtarët janë me qime të pluhurosura, me rroba shumë të bardha. A thua se doli për shtëpisë së tij i pastër në ato orë? E si mund të ishte kështu? Kjo shprehje të jep të kuptosh se është e habitshme kur e sheh se është në këtë gjendje. Ndaj pas kësaj ka thënë, asnjëri prej nesh nuk e njihte. Në disa transmetime është përcjellur se Xhibrili ndoshta u ka ardhur në pamjen e Dihye el-Kelbi, njëri prej sahabëve, e pyes të dërguarin, ndërsa ky i fundit i përgjigjej. Mirpo nuk bëhet fjalë për një rast të tillë, sepse nuk përputhet me fjalën e tij. Asnjëri prej nesh nuk e njihte. Në këtë hadith ka mësim pasi Xhibrili alayhis salam erdhi si nxënës edhe si mësues, si nxënës në aspektin e paraqitjes, pyetjes dhe edukatës, mësues duke qenë se pyeti që të përfitonin sahabët, si edhe të përfitoi umeti pas tyre. Ai ul pranë dërguarit, duke i mbështetur gjunjët e vet në gjunjët e pejgamberit. Duart e veta i vendosin kofshën e tij. Tregon për qëndrimin pranë të diturit dhe atij që pyet, me qëllim që pozicioni të jetë më i përshtatshëm në bërjen e pyetjes, pa ngritje zëri dhe pa lëndim, si edhe për ta kuptuar më mirë përgjigjen. Jam i sigurt që i kam lexuar. Duart e veta i vendosin në kofshën e tij. Lidhur me këtë, ka 2 mendime. Për emri te fjala duart e veta i përket Xhibrilit alayhis salam, ndërsa për emri i dytë te fjala kofshën e tij i përket pejgamberit alayhis salam. Të tjerët kanë thënë, të 2 përemrat i përkasin Xhibrilit alayhis salam, pra vendosi duart e veta po në kofshët e veta. Kjo ishte edukat nga ana e tij ndaj pozitës profetit alayhis salam. Gjithashtu, nga kjo përfitohet se nxënësi i dijes duhet ta përgatisë veten e tij. Po kështu, i pyeturi duhet ta përgatisë veten për përgjigje ndaj pyetjes së tij, me ulje të mirë, me vendosje të mirë të gjymtyrëve, në qëndrimin pranë tij, dhe kjo lloj edukate është e rëndësishme, sepse pyetja që nxënësi i dijes i bën dietarit ka ndikim në pranimin që dietari i bën pyetjes, e po kështu në gatishmërinë e tij për përgjigje. Kur është folur për edukatën e nxënësit të dijes, është përmendur se disa dietarë të selefëve ishin aktiv ndaj disa nxënësve të tyre. E kështu u jepnin atyre, ndërsa disa tjerë nuk bëheshin aktiv. Kështu u jepnin disa fjalë të përgjithshme, ose fjalë që nuk ishte e plot në çdo aspekt të saj. Kjo varet nga edukata e mirë e nxënësit të dijes. Sa më me edukatë jetë nxënësi i dijes në uljen, shprehjen dhe pyetjet e tij, aq më ndikim do të ketë ai në shpirtin e të pyeturit. Kështu, ai përgatitet nga ana psikologjike për përgjigjen e tij, sepse ai që nderon gjen nderim. Kush u kushton vëmendje të tjerëve, dhe ata do t'i kushtojnë atij vëmendje. Pra, nga kjo del se të gjithë duhet të edukohemi me këtë edukat. Vëret se disa që e mbajnë veten si ditur kur pyesin dietarin, e pyesin si ortak e nuk e pyesin se është ai që po përfiton. Ai ulet si dietar ose si ai që nuk ka nevojë. Duart i vendos në një pozicion që nuk është prej edukatës, njërën këtu e tjetrën atje.
trupin e ka lëshuar plotësisht pa e mbledhur, etj. Prej sjelljeve që tregojnë se ai nuk ka edukat me dietarin ose nxënësin e dijes, për të cilit përfiton. Ky edukat ka ndikim në psikologjinë e dietarit ose të atij që të jep fetva. Ti do të marrësh prej tij dije. Sa më i thjeshtë të jesh para dietarit, aq më shumë vëmendje do të kushtojë ai. Shumë dietar kanë pasur nxënës të veçantë. Kjo veçori referohet faktit se ky nxënës ka qenë me edukat në shprehje, sjellje, fjalët edhe lëvizjet me mësuesin e tij. Kjo e ka bërë mësuesin të ketë besim tek ky nxënës, e ti kushtoi vëmendje atij, e ti jap prej dijes atë që nuk u jep të tjerëve. I jep atij nga përvoja e tij në jetë. E po kështu ndodh me dijen dhe dietarët, edhe në çështjet e tjera, çka nuk u jep të tjerëve që nuk tregohen të edukuar me atë. Këtë e përfitojmë nga hadithi i Xhibrilit. Po kështu e përfitojmë nga historia e Hidrit me Musën alayhis salam në surën El-Kahf. Kjo meriton të meditohet në lidhje me edukatën e nxënësit të dijes. O Muhammed, më trego ç'është Islami? Kjo pyetje ka të bëjë me punët e dukshme të Islamit. Më pas e pyeti për imanin edhe ihsanin dhe pyetjet e tjera deri në fund të hadithit. Ai tha: "Të vërtetën the, kjo është diçka e çuditshme." Edhe pyet, edhe vërteton. Ai tha: "Të vërtetën the, kjo është diçka e çuditshme." Edhe pyet, edhe vërteton. Në këtë katërheqje të vëmendjes për sahabët për këto gjëra, si ka mundësi që edhe pyet, edhe vërteton? Kur nxënësi e sjell pyetjen në një formë që të rreq vëmendjen me qëllim që të përfitojnë të tjerët, ndërkohë i pyeturi ka dije. Kjo metodë është e mirë për mësimin e dijeve fetare. Pra, kjo bëhet me qëllim që të përfitojnë të tjerët, sepse pejgamberi e dinte se ai ishte Xhibrili, kurse vërtetimi i tij për atë që e lajmëronte tregon qartë për këtë. Më trego ç'është imani, besimi. Pejgamberi alayhis salam tha: "Të besosh Zotin, melekët e tij, librat e tij, të dërguarit e tij, ditën e gjykimit dhe të besosh në kader, paracaktimin e gjithçkaje, i mirë apo i keq qoftë ky." Ktu ka përmendur 6 kushtet e imanit. Këto kushte janë përmendur në Kur'an. 5 prej tyre janë përmendur njëra pas tjetrës, si në fjalën e tij: "Secili i besojë Allahut, melekëve të tij, shpalljeve të tij dhe të dërguarve të tij." El-Bekare 285. Por mirësia është cilësia e atij që beson Allahun, ditën e fundit, melekët, në librin dhe të dërguarit. Bekare 177. O besimtar, besoni Allahun, të dërguarin e tij, librin që ja ka zbritur dërguarit të tij dhe librin që e ka zbritur më parë. Kushdo që mohon Allahun, ëngjëjt e tij, librat e tij, të dërguarit e tij dhe ditën e Kiametit, ai me të vërtet ka humbur larg prej udhës së drejtë. En-Nisa 136. Ndërsa argument për kaderin, paracaktimin, është ajeti: "Ne çdo gjë e kemi krijuar me masë të paracaktuar." Kamer 49. Lidhur me termin rukn, shtyll, të përdorur për 6 shtyllat e imanit apo për 5 shtyllat e Islamit, themi se nuk ka ndonjë tekst kur përmendet tekstualisht kjo fjalë, por atë e përdorin dietarët. Nuk ka dyshim se ky term është i saktë. Rukni, shtylla, është baza mbi të cilën ngrihet diçka. Nëse mungon rukni, shtylla, mungon edhe çfarë bazohet në të. Për shembull, nëse ndërtesës i mungon një rukn, shtyll, ajo nuk mund të qëndrojë. Kështu, nëse mungon besimi në kader, atëherë nuk qëndron fare ndërtesa e imanit. Njeriu nuk ka as pak iman. Dietarët janë në një mendje se ai që lë një nga shtyllat e imanit nuk është fare mumin, besimtar. Nga ana tjetër, lidhur me atë që lë agjërimin dhe haxhin, dietarët nuk janë në një mendje nëse është musliman apo jo. Prandaj duhet kemi parasysh faktin se termi rukn është një term i shpikur nga dietarët. Kur përdoret ky term, sidomos në çështjet e imanit, islamit dhe tekfirit, për të dhënë gjykimin përkatës duhet të shohim se çfarë thon tekstet e shariatit. Tekstet e Kuranit edhe Sunetit gjykojnë ndaj termave që përdorin dietarët dhe jo e kundërta. Dietarët i kanë shpikur termat për t'i bërë gjërat më të kuptueshme. Atëherë, termat duhet t'i kuptojmë në dritën e teksteve të shariatit. Por nga ana tjetër, termat na ndihmojnë të kuptojmë tekstet. Kur një argument i shariatit tregon se një term është i saktë, atëherë ne i referohemi këtij termi për të kuptuar argumentet fetare. Kjo qartësohet me sqarimin e shtyllave të Islamit. Nëse lën ndonjë nga shtyllat e Islamit, si haxhin edhe agjërimin pa i mohuar ato, pasuesit e Sunetit dhe Xhamatit nuk janë pajtuar për dalje nga Islami të atij që i lë ato. Përkundrazi, ata kanë thënë se ai është musliman, sepse ai dëshmon la ilahe illallah wa anna Muhammeden Rasulullah dhe e fal namazin, ndërsa janë kundërshtuar lidhur me shtyllat e tjera veç këtyre dyjeve, dy dëshmive dhe namazit, nëse i lë ato pa i mohuar, megjithse këtu mungon një shtyllë ose më shumë. Kjo do thotë se kuptimi i shtyllave të Islamit kanë ndryshim për sa i përket për kufizimit të ruknit nga kuptimi i shtyllave të imanit. Atëherë themi, për sa i përket shtyllave të Islamit,
Mjafton për të quajtur musliman 2 dëshmitë dhe falja e namazit, kurse për të tjerat, veç këtyre dyjave, ka mosmarrveshje. Ndërsa për sa i përket shtyllave të imanit, kushdo që lën një shtyllë për shtyllave të tij, ai nuk është mumin, besimtar. Në të vërtetë, dietarët kanë mosmarrveshje për atë që e le namazin me përtaci, se është musliman apo ka dalur nga Islami. Imam Ebu Hanife, Maliku, Shafiu edhe një mendim nga Imam Ahmedi pojnë se ai është musliman mëkatar, që ka bërë kufër të vogël që nuk të nxjerr nga feja. Ndërsa Imam Ahmedi, në një mendim tjetër të tij, është i mendimit se ai ka bërë kufër të madh që të nxjerr prej fesë. Kështu pra, në këtë çështje ka mosmarrveshje dhe dietarët nuk pajtohen në një mendim. Për sa i përket namazit, ai nuk është vetë imani, besimi, por deg nga degët e besimit. Andaj, edhe në të vërtetë dietarët kanë mosmarrveshje për gjykimin rreth atij që e pohon namazin si detyrë, por neglizhon nga përtacia për ta falur. Ndërkohë të gjithë janë të mendimit se nëse nuk e fal, duke e mohuar detyrimin, ai ka bërë kufër. Kjo është pjesa e fundit e një lutjeje të gjatë të profetit alayhis salam, transmetuan Muslimi, Ebu Davuti, Tirmidhiu e tjerë. Ne themi se mund quhet musliman edhe nëse lën ndonjë nga shtyllat e Islamit, ndërkohë që nuk është e saktë të quhet mumin nëse lën një shtyllë për shtyllave të imanit. Në bazë të kësaj që u sqarua më sipër në lidhje me 6 shtyllat e imanit, ka një bazë besimi pa të cilin Islami i njeriut nuk është i saktë. Kushdo që nuk i beson 6 shtyllat e imanit, nuk është besimtar musliman, por dihet që imani shtohet edhe paksohet. Imani ka një minimum bazë, por ka dhe rangje për plotësimin e tij. Ka dhe imtësira të cilat nëse njeriu nuk i di, mund të justifikohet. Kështu në varësi të njohurive fetare ose në varësi të informimit me argument mbi imtësirat e besimit, vjen edhe shtimi i plotësimit të imanit. Kush është masa e mjaftueshme që ai i cili nuk e ka është qafir? Kjo është shpjeguar kur kemi folur për 6 kushtet e imanit. Të besosh në paracaktimin e gjithçkaje, i mirë apo i keq qoftë ky. E keqja këtu është në aspektin e atribuimit të kaderit te vepruesi, ndërsa për sa i përket veprimit të Allahut të lartësuar, nuk ka në të diçka që mund të jetë e keqe, siç përcillet në hadith. E keqja nuk të përket ty. Më trego ç'është ihsani, përsosja e adhurimit. Pejgamberi ju përgjigj: ihsan është të adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Dietarët kanë thënë se ihsani ka një kusht vetëm. Ihsani në Kur'an përmendet bashkë me takuan. Vërtet Allahu është me ata që e kanë frikë dhe që janë muhsinun, punë mirë. Nahl 128. Po kështu përmendet edhe bashkë me punën e mirë e gjëra të tjera. Po kështu ka ardhur i veçuar. Ata që bëjnë vepra të mira u takon e mira, xheneti, edhe më tepër e shohin Allahun. Yunus 26. Këtu ihsani ka për qëllim bërjen mirë të punës. Po kështu, fjala e pejgamberit alayhis salam këtu është për të sqaruar kushtin e tij, të adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Pra, me këtë kusht arrihet ihsani, sepse ihsani është përsosja e punës. Lidhur me bërjen mirë të punës, njerëzit ndryshojnë. Ka prej tyre që mirësinë në punë e kanë masë të mjaftueshme, dhe është e saktë që puna me këtë masë ihsani të konsiderohet e mirë dhe vepruesi i saj të quhet muhsin. Çdo musliman ka një masë ihsani, pa të cilën puna e tij nuk është e saktë. Pastaj ka një masë ihsani që është e pëlqyeshme, edhe në këtë masë njerëzit ndryshojnë sipas gjendjes së tyre në realizimin e kësaj grade. Për sa i përket masës mjaftueshme, që puna të jetë e mirë, do thotë të jetë e pastër e sinqert për Allahun dhe e qelluar në përputhje me sunetin e pejgamberit. Ndërsa masa e pëlqyeshme është që punën ta kryejë në gradën e ndjenjës që Allahu po e mbikëqyr, ose në gradën e shikimit, sikur po e vështron Allahu. Grada e mbikëqyrjes është më e vogël, ndërsa grada e shikimit është grada më e madhe në të cilën ecën njeriu. Kjo do thotë që gjërat tek ai të jenë bindja e vërtetë. Ndërsa grada e parë ishte grada e mbikëqyrjes, ajo është fjala e pejgamberit alayhis salam. E nëse nuk arrin të adhurosh sikur e shikon atë, atëherë adhuroje me ndjenjën se ai të shikon ty. Kjo është grada e shumicës njerëzve. Ata nëse arrin këtë gradë, atëherë adhurojnë Allahun me gradën e mbikëqyrjes. Pra nëse futet në namaz me ndjenjën se Allahu po e mbikëqyr, e di që Allahu po e vështron dhe se ai është para Allahut, siç ka thënë Allahu i lartësuar. Në çfarëdo pune që të jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani dhe çfarëdo pune që të bëni o njerëz, ne jemi dëshmitar kur ju e kryeni atë.
Yunus 61. Kjo është grada e ndjesisë së mbikëqyrjes Allahut për robën e tij. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Fale namazin me aq kushtim si namazi i fundit që fal kur ndahesh nga kjo botë." Duke e ditur se Allahu po të mbikëqyr, se ai është duke të vështruar, nuk ka gjë që e veproni vetëm se Allahu e di dhe e shikon atë prej teje. Sa më e madhe të jetë kjo ndjenjë, aq më e mirë do të jetë puna. Nëse personi në namaz lëviz duke pasur në mendje gradën e mbikëqyrjes së Allahut të lartësuar edhe vështrimin e tij, atëherë ai menjëherë do të përkushtohet, sepse ka parasysh mbikëqyrjen e Allahut ndaj tij. Ndërsa grada e shikimit, sikur po e shikon Allahun, është më e lartë se grada e mbikëqyrjes. Kjo është ajo për të cilën pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Ta adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë." Qëllimi me këtë shikim është shikimi i cilësive, jo shikimi i qenies, sepse sufistët dhe të humburit për tyre e kanë marrë këtë si derë për parjen e qenies së Allahut. Siç pretendojnë, kjo është një nga gjërat më të pasakta dhe të shpikura. Mundet që të shikohen cilësitë. Qëllimi me këtë është shikimi i gjurmëve të cilësive të Allahut në krijesat e tij. Kështu besimtari sa më të madhe ta ketë dijen dhe bindjen për cilësitë e Allahut dhe emrat e tij, atëherë ai çdo gjë që ndodh në sundimin e Allahut e shpjegon duke e lidhur me një emër prej emrave të Allahut të lartësuar ose cilësi prej cilësive të tij. Kësaj ehli suneti dhe ata që flasin për zuhdin, asketizmin dhe përmirësimin e punëve të zemrës sipas metodologjisë së ehli sunetit, thonë se ihsani ka dy grada, mbikëqyrja dhe shikimi. E gjithë kjo ka të bëjë me përsosjen e punës, për t'ju provuar se cili prej jush është më vepërmiri. El Mulk 2. Sa më e madhe të jetë grada e mbikëqyrjes ose shikimit, aq më e përsosur bëhet puna. Pastaj ai u largua, është fjala për Xhibrilin alayhis salam, ndërsa unë qëndrova. Ai që qëndroi ishte Omeri, pak në disa variante të këtij hadithi për cilët qëndrova 3 para 3 ditë. Pastaj i dërguari i Allahut alayhis salam më tha: "O Omer, a e njeh atë që më pyeti?" Unë thash: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri." Pejgamberi ju përgjigj: "Ai ishte Xhibrili, erdhi t'ju mësoj fen tuaj." Pejgamberi alayhis salam e lajmëroi Omerin për këtë me qëllim që këto pyetje dhe përgjigje e tyre të kishin një ndikim të madh. Me këtë sqarim u plotësua edhe parimi i dytë, që ishte njohja e fesë islame me argumentet e saj. Për mbledhja e sa më sipër, shehu, Allahu e mëshiroft, ka përmendur se parimi i dytë është njohja e fesë islame me argumentet e saj. Ai ka sjellë për kufizimin e islamit, ka përmendur kushtet e tij, domethënien e dy dëshmive, dëshmisë la ilaha illallah, ka shpjeguar tauhidin dhe argumentet e dëshmisë Muhammed Rasulullah, ka sqaruar kuptimin e dëshmisë se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Pastaj ka sqaruar argumentet e shtyllave të tjera. Pastaj ka përmendur gradën e dytë, që ishte imani. Pastaj ka përmendur gradën e tretë, që ishte ihsani. Argumentet e tyre në përputhje dhe me qartësi çka e bën të lehtë kuptimin dhe e bën të lehtë sqarimin.